Mirë pra shikues në ruar, në hapësirën e intervistës, si që u bëmë dje dhe pak më herët, me mua në studio sapo është bashkuar deputeti e Partisë Demokratike, Zonja Mimi Mozaj Darmataj. Përshëndetje, faleminderit që jeni në studio. Përshëndetje, faleminderit. Ditën e sotme kemi diskutuar për buxhetin e Ministrisë së Bujqësisë në Komisionin e Veprimtarisë dhe Prodhuese, cilat ishin pikat kryesore të këtij diskutimi. Po, është e vërtet, ne kemi dy ditë në komision që kemi filluar diskutimin e projekt buxhetit, dje kishim Ministrin e Mjedisit, sot kishim Ministrin e Bujqësisë. Në ato që ka ne jemi prezentuar deri tani në këto projekt buxhet, unë mund të them pa frikë që ky vazhdon të jetë një buxhet krize, fatkeqësisht. Gjithë zërat pothuajse kryesor të investimeve, të bujqësisë, të mjedisit, të gjitha fondet janë të ngurcuara, më të vogla në shifra, ndërkohë kemi një tendencë rritje të numrit të oborrit kryeministror, të stafit të tij, e cila është reflektuar në këto 3 vite, kemi gjithashtu edhe një fond të shtuar prapë për investime që shkojnë për luks qeveritar. E them për luks qeveritar sepse të mendosh në këto kohë krize, në këto kohë përmbytjesh për rekonstruksione zyrash apo për blerje makinash apo për blerje pajisjesh të tjera elektronike apo kompjuterike, detyrimisht që kjo ngjan si një zë luksi në këtë krizë të madhe që po kalon vendi. Kjo situatë e buxhetit sektorit Ministrisë së Bujqësisë është reflektuar në përgjithësi? Sot kishim ministrin dhe realisht edhe ai ishte i shqetësuar për ato që ka parashikon fondi i tij për vitin e ardhshëm. Kryesisht ka një zvoglim, ajo që ka është shumë problematike për këtë ministri, pjesa e kullimit dhe ujitjes, ka zvoglim goxha në shifra gati 60% të asaj që ishte viti që lam pas. Gjithashtu, ne deputetët e opozitës konstatojmë me shqetësim atë propagandë që kryeministri po përpiqet në gjitha daljet e tij tashmë paraelektorale në për gjithë Shqipërinë, gjoja takime fermer me banor ku po shet si prioritet të qeverisë së tij bujqësinë, as pak të reflektuar në këtë buxhet. Nuk është e vërtet që qenka apo është prioritet i kësaj qeverie bujqësia, përderisa bujqësia është në këtë situatë që ne të gjithë e dim, të gjitha pjesët përbërëse të saj janë totalisht një dështim, fermerët që të ditë pa e provojnë këtë, dhe mbi të gjitha janë edhe përmbytjet e her pas hershme që shoqërojnë vendin me katastrofa të tilla ekonomike, mjedisore. Do ndalim edhe pak më poshtë gjatë intervistës. A patë propozime konkrete nga deputetët, për shembull ju, nga Partia Demokratike për këtë buxhet? Në fakt, Partia Demokratike është duke u përgatitur fuqishëm për të pas amendime të këti, për të mos lejuar të kaloj kështu në këtë formë këtë buxhet, për të pas amendime në të gjitha sektore, si do mos për investimet, në infrastruktur, apo në sektor të jetik të vëndit, dhe natyrisht që do kemi edhe amendime specifike edhe për bujqësinë. Ne madje i premtuam ministrit në shqetësimin që a ingriti, që do jemi përkra këti sektori për të para qitur propozime konkrete, do ketë propozime konkrete, amendime konkrete, jo vetëm për bujqësinë, por për gjitha sektorët e tjerë, në ndryshim nga majoranca, në ndryshim nga deputetët e majorancës, të cilët po ngjajnë si kur këtë buxhet po lobojnë për të ndarë në formë lokmash, në formë prioritetesh që ata kanë në zonat e tyre. Ne realisht po pregatitemi për amendime konkrete për çdo zë të këtij buxheti. Kur thoni në zonat e tyre, vjoni ti qëndroni des Zonja Hadermataj sepse keni replikuar shpesh, madje edhe në parlament e kemi transmetuar sigurisht drejt për së drejti për një dasi që sipas jush është duke bërë kryeministri dhe kjo majorancë, pra me zonat e veriut dhe ato të jugut. Ju para pak paraqitet një kronik të përmbytjeve, ato që ka shkaktuar në reshjet e fundit në Tropoj. U desh të punoj fort ose u desh të ngrije i zëri, qoftë nga pushteti vendore dhe nga unë personalisht, apo të gjithë aktorët edhe ju mediat, duke u falenderuar për bashkëpunimin, sepse të lëshzohet ajo tabuja që shiko se atje në Alpe, se atje nuk ndodhin, përmbytje nuk i gjenë gjë janë në male. Ka ndodhur dhe ka ndodhur madje dëme shumë të mëdha ekonomike. Për banorët, ju lançuat 30 ura, madje unë them që ato janë edhe më shumë, ato që ka raportohen janë urat lidhëse të fshatrave, po kemi gjithë urë këmbësore
të prishur tashmë, rrugët të dëmtuara në kilometra gati deri në 100 kilometra, 20 shtëpi banesa të rënuara, por ajo çka un jam realisht e shqetësuar dhe ja paraqita sot ministrit në komision është fakti që Ministria e Bujqësisë akoma nuk ka një statistikë të sajën çfarë ndodh me bujqësinë dhe blegtorinë në gjithë Shqipërinë, jo vetëm në zonën time, por në gjithë Shqipërinë. Ata i referohen statistikave të emergjencave civile, por vetë kjo ministri, drejtoritë përkatëse në përrethe nuk kanë një statistikë reale dhe këtë unë i kërkova ministrit. Pse çfarë funksionon sipas mendimit tuaj, zonja Dermatai? Kjo ministri, kjo ministri nuk ka ngritur një sistem të tillë statistikor. Të dhënash, i referohet vetëm Institutit Statistikave i cili matjen qoftë zhvillimit apo të regresit apo çdo gjëje që ka lidhje me bujqësinë dhe me këtë sektor, nuk janë ato realet. Pra, edhe nëse do duan të ndërtojnë politika zhvillimi, nuk ka një statistikë. Dhe fakti konkret ishte ky, që kjo ministri nuk ka një statistikë sa hektar tokë e mbjell bujqësore ndodhet sot në ujë apo është dëmtuar, janë dëmtuar të mbjell edhe mbas largimit të ujit. Dëm ekonomik janë shkaktuar ekonomive të këtyre familjeve, jo vetëm, është absolutisht shtëpia shumë e rëndësishme, këto rrugë, ndërlidhja, shëndetësia, arsimi, por ekonomia familjare është shumë e rëndësishme. Ka një statistik, raportoi ministri sot për dëmin që është shkaktuar nga vera dhe këtej për virozën e dermatozës tek gjedhët, por prapë se prapë, nëse kjo ministri, apo në përgjithësi, pyetet që keni një të dhënë konkrete sa është dëmi real dhe si do jetë mënyra e dëmshpërblimit apo e kompensimit, ata vazhdojnë të kenë të njëjtën skemë që ngjan përsëri me një fushatë elektorale apo me një propagandë që po ne jemi të ndërgjegjshëm, ne do përpiqemi t'i kompensojmë apo t'i subvencionojmë këto. Zonja Dermatai, si shikoni iniciativën e qeverisë shqiptare për mbështetjen e fermerëve me anë të një kredisë për rreth 350 milionë euro? Ka pasur një fushatë nga vetë kryeministri Rama në gjitha fushatat? Shikoj, të gjitha fushatat e kryeministrit për bujqësinë janë farsë. Absolutisht nuk mund dalësh edhe të reklamosh si një reform të madhe këtë faktin që do t'ju ofrohet kredi. Ta njerëz kanë nevojë të mbështeten nga shteti në formën e subvencioneve, të ndihmohen me paketa të ndryshme. Kredia mund të jetë një mënyrë lehtësuese, mund të jetë për një Shqipëri tjetër, jo realitetin që ne po jetojmë sot. Banorët janë të rënuar në ekonominë e tyre dhe ajo mund t'i mbështesi fermerët e mëdhenj. Ne nuk, paktën zonat e veriut nuk kanë konceptin më të fermave të mëdhaja. Fermat janë individuale, se cili në ato kopshtin e vetë, në ato familjen e vetë, aty përpiqet për mbijetesën e përditshme. Çfarë parashikon në fakt programi juaj, sepse paralelisht me këtë dhe lideri i Partisë Demokratike, zoti Basha, ka vjuar një tur takimesh duke i mshuar më shumë subvencionit. Programi është pothuajse i përfunduar dhe kryetari Basha po tregon, po e shpalos rast pas rasti në çdo lloj dalje. Madje mund t'ju them, dhe jo vetëm unë, po të gjithë kemi konstatuar dallimin e madh të zotit Lulzim Basha me kryeministrin që te përmbytje, do të thonë sensitiviteti i situatës në vend kishte një dallim midis këtyre dy mazhorancës dhe opozitës. Përgjegjshmëria duhet të dalë tek përgjegjshmëria. Duhet të kujtojmë modelin e vet të kohës së qeverisë Berisha, kur këto task force-at, le themi, apo shtabi emergjencave civile mblidhej në vendin ku kishte ndodhur ose ku ndodh përmbytja, rasti i Shkodrës atëherë, dhe rastet modele që po na serviren nga Facebook apo nga galeritë nga New Yorku. Dhe zoti Basha, duke shkuar dhe duke takuar drejt për drejt fermerët e dëmtuar, duke marrë prioritetet apo kërkesat drejt për drejt tyre, të gjitha këto reflektohen në program dhe fondi apo fondet kryesore që do t'i destinohen bujqësisë do jenë ato reale nëpërmjet subvencioneve dhe prioriteti që duhet jetë Shqipëria më shumë prioritet, këto duhet ketë turizmin, bujqësinë, kjo duhet reflektohet edhe në program. Dhe jemi fokusuar tek politika sociale.
Kemi nevojë për politika të fuqishme sociale për të nxjerrë vendin, për nxjerrë nga një minimum i të skajshëm jetik i jetesës në këtë vend, që do të thotë kemi problemin e kompensimit të një fashoje të energjisë elektrike apo rritjen e minimumit të asistencës ndihmës sociale apo të vlerës papunësisë që quhet fondi të papunësisë. Zonja Darmata, mbetemi sërish tek sektori bujqësisë. Gjithë e kanë thënë, edhe në Shqipëri, por edhe faktori ndërkombëtar që është një ndër sektorët më fitimprurës, ose të paktën i tillë duhet të jetë, po ka që duan në fakt ndër vite, nuk është një situatë aktuale për rizë vërtetës. Pse, çfarë ka munguar në gjithë këto vite? Në gjithë këto vite, besoj që kanë munguar politikat, orientimi politikave të shtetit. Nëse nuk orientohesh drejt apo nuk përqendrohesh të mbështesësh sipas zonave atë çka çdo zonë ka prioritet. Unë mund të them që në zonën time Tropoja është e shquar për Grishtenjën, për Boronicën, për bimë medicinale dhe edhe Blegtoria. Nuk është se ka shumë tokë bujqësore që mbillet. Kështu që çfarë po bëhet në këtë aspekt, meqense jemi tek zonat që humbulonin? Në këtë aspekt apo shfrytëzohet maksimalisht që ato që prodhon të prodhohen dhe të hidhen pas në treg. Unë po them që të gjithë fermerët e mbjellin, le themi, e vjelin ato produkt kur është stina, por nuk ka mungon tregu, mungon politikat orientuese apo ndihmuese të tregut, sidomos edhe për të krijuar pika grumbullimi, pastaj nëse ka përpunimi dhe më pas tregtimi. Nëse lihen të lirë fermerët, pastaj dije që abuzimi i subjekteve të ndryshme është të çmimi, blihet lirë, dhe më thënë, këto reflektohen drejt për drejtit të një zhvillimi ullët ekonomik. Në fakt, duhet, po. Kemi dhe turizmin, dhe më thënë, edhe ne jemi zonë që të prirur, apo të shuar, apo të bekuar nga Zoti për një turizm malor. Alpet e Shqipërisë janë shumë të njohura dhe mungon totalisht një politik nga institucionet që duhet të bëjnë nga shteti, një politik nxitëse, promovuese për turizmin malor. Të gjithë banorët që e kanë shansin të jenë në ato zona, po vetë promovohen, po indimojmë me organizata, mos shumë të rrjetet sociale. Nuk ka një politik të fokusuar të qeverisë, të shtetit, aty ku vinë dhe benefitet mbrapsht. Nuk mund tjetë gjithë Shqipëria si në malë, si në detë, si në fushë, me një të atë lojë politikash. Pak jam kurioso dhe zonja Darmata, pasi unë endoqa edhe drejtë përse drejtë ato replikat e vazhdueshme me si ush dhe kure Ministri Rama i cili juftoj, por edhe ju përgjigj duke eftuar madi për të parë situatën dhe balafaqimi me fermeret. Jam kurioso si shkoj ky bast, në thonjës. Shumë më kam bërë pytje këto kohë dhe unë faktikisht e ndjej detyrim për ta shpjeguar. Është e vërtet që kryeministri më ftoi, madje nuk ishte nevoja të më ftonte sepse unë si përfaqësuese e asaj zone shkoj shpesh dhe do isha me kryeministrin, nëse agenda e tij do ishte e tillë, pra bashkëbisedim me banorët. Në fakt ndodhi e kundërta. Nëse ju do ta keni vënë re, kryeministri i shqetësuar nga ato takimet e para të organizuara që nga po themi në Gjirokastër apo në disa zona të tjera, i shqetësuar nga ose nga mungesa e durimit për të dëgjuar bashkëbisedusit, sepse njerëzit ngrenë halle, nuk janë aty vetëm për të dëgjuar për të marrë pjesë në një monolog. Agenda e kryeministrit në Tropoj, vizita ishte spari një takim me mësuesët, pastaj një inspektim tek projekti i rilindjes urbane dhe kishte edhe takim me strukturat. Pra, unë personalisht nuk mund bëhem pjesë e një farse apo e një propagande që kryeministri merr me vete për të shitur diçka që nuk është realja. Normal, pritja në Tropoj ishte shumë e mirë, sepse njerëzit prisnin rastin kur t'uleshin dhe diskutonin hallet, por ky rast nuk ju erdhi as atyre as kujt. Në rastin e takimit me mësuesët ishte, po ju them edhe njëherë, ishte një monolog, ju folon ca fjalë dhe askush nuk ishte drejtën për të bërë pyetje apo kaq që mbjaftoi. Kështu që unë nuk e gjeta veten aty ku nuk kishte banor, nuk kishte zë për të ngritur halle, unë nuk mund të isha pjesë. Zonja Hajdarmata, ju jeni politikan, jeni ligjvënës në parlament, sa e dëmton fakt ky lloj frustrimi, ky lloj mungese bashkëpunimi mes majorancës dhe mes opozitës në teren. Kemi parë në fakt ndër vite që nuk është se ka një bashkëpunim të mirë dhe konkret mes kryeministrit, pavarësisht kush është, i majtë, i djathtë apo edhe i forcave tjera politike, por mungon, domethënë frustrohen përballë kryeministrit, ndoshta deputetët, frustrohet kryeministri përballë deputetëve, pra një situatë aspak e normale do thoja.
Më shumë si politikane dhe këtë pjesë. Si politikane, por unë para se të jem politikane, unë më përpara kam qenë pjesë e administratës publike dhe unë i kam përcjell gjithmonë qeverit apo kryeministrat. Mua nuk më rezulton kështu. Nuk më rezulton kështu për kryeministrat para ardhës të këtij kryeministri, të mos ketë transparencë, të mos ketë dialog apo të mos fund, madje është rasti unik. Është kryeministri vetëm, është qeveria e vetme, që në këto tre vite ka luajtur vetëm me një politik tashmë të dalboje, që çdo problem, çdo përgjegjësi, ose çdo fajt ja dedikoi qeverisë para ardhse, do të thonë kjo tani tashmë është një gjë e dalboje, dhe në mungesë të argumentave, po në mungesë të politikave reale të bashkëpunimit, ai gjithmonë është përpjekur që fajt t'ja tashoj kundërshtarit. Nuk kanë faj kundërshtarët, edhe nëse këta janë zgjedhur vendor nga Partia Demokratike, sepse ata madje janë të parët që janë të interesuar për të thithë investimet, për bashkëpunuar me qeverin, me kryeministrin, por hasen me një lloj shurdhërie, me një mungesë totale, vlerësimi që shkon është i përkthyer në mungesë investimesh për infrastrukturat e tyre apo me mbështetje të tjera, dhe madje dhe të dukshme edhe në dialog komunikimi, do të thonë kryeministri dihet që është i mungon kjo ana e durimit që në komunikim, jo në bashkëpunim institucional. Qartë, mirë, i rikthemi edhe pak çështjes përmbytjeve që ne pam, ka gati një javë që u krijua një situatë problematike e pranuar nga gjithë, umblodhe shtabi emergjencave civile, po si është situata kryesisht në veri të vendit që e vuajtje edhe më së tepër pasi ju jeni në terren çdo ditë përballen me qytetarët. Jo vetëm unë, por unë dua t'ju njoftoj që edhe e gjithë Partia Demokratike, të gjithë deputetët e Partisë Demokratike, jemi të angazhuar dhe në bashkëpunim edhe me pushtetin vendor, sidomos me bashkitë ku ne i kemi, sepse aty gjejmë edhe bashkëpunim më të dukshëm, po mbledhim të dhëna reale për çdo lloj dëmi dhe gjatë përmbytjeve dhe post përmbytjeve. Do të thonë ne gjitha këto do t'i bëjmë prezant dhe do kërkojmë deri në fund dëm shpërblim apo rikuperim të situatës. Sepse kemi një qeveri, kemi ministri të përkatëse që kur vje puna dhe më së fundmi edhe sot ministrina e bujqësisë që rrjeshton si sukses rikuperimin e situatave të përmbytjeve në vite, ndërkohë që deri tani nuk kemi të kalkuluar akoma asnjë fond që i dedikohet dëmshpërblimit në këto raste. Dhe konkretisht rasti i fundit është ky rasti i dermatozës në dolare. Shifrat janë, është rikthyer se sa jo është virus dhe zhvendoset. Sot unë po ndiqja që në Elbasan, madje ja bëra ditur ministrit, në Elbasan kishte rreth 100 ca krerë të groposura dhe 500 ca të prekura. Pra vonesa në vaksinim, duhet dije që ai është një virus dhe vonesa në vaksinim, detyrimisht duhet të paramendohej që do preken me radhë, do shkoj si efekt dominoj edhe zonat e tjera, sepse është si virus që përhapet. Kështu që nëse ti që donë, vonon në vaksinimin, pastaj pasojat janë ekonomitë e familjeve janë të rënuara. Dhe kemi përsëri një ministër, apo dhe një kryeministër, që vetëm premton dhe nuk ka asnjë gjë reale. Ne nuk mund të lejojmë që kjo gjë të futet në vitin e ardhshëm, sepse ai është vit elektoral. Duhet që dëm shpërblimi dhe do ngulim këmbë që kompensimi, qoftë edhe me krerë, të ndodhi këtë vit që jemi. Dhe një pyetje fundi zonja Ajdarmati, sepse jemi në fund, sa i përket sërish çështjes përmbytjeve, sepse është me të vërtet shumë problematike. Nuk e di nëse bini dakord që fatura pas përmbytjeve, buxheti i shtetit është shumë më madhe se sa riparimi që mund bëhet në kohë, kam përshtypjen. Absolutisht, është edhe ky shqetësimi, ky është shqetësimi jon. Vitin shumë shkurt, e di që është shumë e gjatë. Jo, vitin që lan pas ne kemi një informacion jo vetëm opozita, po edhe ekspertët që ka pas mungesa në investime, madje edhe ato investime të parashikuara nuk janë realizuar të gjitha. Dhe këto janë ato efekte që ne themi prioriteti bujqësisë duhet vendoset që në buxhet, që ti paraprish gjërave. Para investo në kanalizime, në pjesën e hidrovoreve, në çdo gjë, në rrugë, në investime, që të mos ndodhin këto dëme që ndodhin më mbrapa. Mirë, faleminderit, ishte kënaqësi që ndava këtë bisedë me ju. Faleminderit juve. Faleminderit dhe ju shikues ndëruar që ndroni në Ora News, ritakomi vetëm pas pak me edicionin e radhës.